Ora, sabes de data sobre? Instanante já. Instanante Janar. E Dumié? Dumié Zé da Sogo. Para o Cipa a fundo. É da Cuiemi que tu neve? Uma Austria. Austria. Não na vede, não na vede. A mega. Já bona de chuia? Para o Cipa a fundo. Ai, de. Ei, mas já é cartolinha, chega? Pobre Zod. Hã? Pobre Zod. Chabado, senhor, chugo, chabado, senhor. É, por mim é que tempo, deixa de ser muito rinho de parna. Chegou Zod. Se é bora, é escrito. Se é eu, senhor, é melhor se é eu. Mas se bem me falta para cuidar, mas dentro de malha de bora, da tua, não mate. É, pobre Zod. Se é bora, cuidar. Aí eu cheguei também para cuidar, mas jogo-se de gelar-me neste. Tem na bro streak daí. Pois é, qual? Pois é, mas hoje essa bugra, ela está raio, só partia foi hoje. Essa bugra, jogo. Uma, 2 quilos de água, tu é? Tchau, não sei. Ai, de babá. Vai lá, Hugo, você quer que eu possa trafim? Hugo, deixa a bugra daqui que tem. Chabada, John, chabada, sua, ei. Etsa tu, não na vet. Etsa tu. Já é antes, né? Chabada, show. Sa bugur e. Ja, pas e dhe këtu, është dhe këshuar e, më duke të është dhe jo e skive këtu. Po, restaurant, pa me. Pas ka dhe kjera për të hemi, ku sa bugur që janë këtë i ka pështu. Këmë është e. Po këtu s'dina të qikosh në para, që ku? Qa që janë këtu këshuar e? Po, për zodit. Hajte. Shumë bugur. Shumë bugur, që ku. Sa këto bredha t'i here, disa t'bukur janë këshuja? Po. Ke parta me më kur japin ato t'baba gjyshi t'i dhiri me këto këshuja japin. E? Po. Lere, nuk bëjmë do t'filmime se këj imi t'i pëllere. Jo, në shiko kot. Berrinë se takë morë. Da, në gordë është t'ua? Po. Qa, thot që? Kap. Po. E? Që nga shumë bukur. Më e lujt rrinë ata në për Italira, në për Anglira, në për Gjermanira. A, le të rrinë ata në te. Më e lujt ande ata, se shiojmë neve këto këtej. E këtu të pakën... A, shikonte që nga shteti ka ndalur kamion, të shio. Këtu të pakën nuk pas ka djelë, po ka bardhësi. Oke, shteti këtu ja. A, shteti... Largë nesës kemi as goma, as gjë. Policaj tu. Policaj. Nemi Allah italianqe, pa goma, pa zinxhira, pa kështu se një zotë di se ku shkojmë ne. Po me plazh. Ajde plazh, ma ajde plazh, po që janë plazh me borë kështu. Shumë i bukur që janë. Që janë nga e pasër. Shiko, s'ke qatë filmoshën para këto shok. Që janë aq bukur. Aq bukur që janë artisa. Qatë prallë, shok, shok. Knejsijas. Shumë e bukur. Thash pra edhe rrim të hoteli aty e shijojmë ten. E natë më shumë. E, shëlla mos në kemë bërë një posto blok të neve, në kontrollojmë për zinxhira, për goma, se... Lek t'i paguim s'kemi, rezident nuk jemi, kështu që duhet paguim direkt në dorë. Kështu që na mbajtën pen këtu, u shu, kështu që sa drita, unë qajnë t'i. Do janë borës, edhe. A, janë borës, edhe. Janë ta që hidhin kripën.